Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Biznesi mirëpret nismën e lajmëruar nga Kryeministri Sali Berisha për një amnisti të gjerë fiskale. Administratori i Kof Industris, Gjergj Buxhuku, e konsideron amnistin fiskale si një projekt që do të shironte kapitale të mëdha në ekonomi dhe mendon se një hap i tillë është i vonuar në Shqipëri. Në 20 vite të ndryshimeve të thella ekonomike, dhion ai, Shqipëria mbetet i vetmi vend në rajon që nuk ka kryer asnjë falje fiskale. Megjithatë, ekspertët e shohin amnistin si thik me dy presa. Nga njëra anë ata mendojnë se amnistia fiskale është reformë për formalizimin e ekonomisë, por nga ana tjetër shtojnë se ajo rrezikon të dëmtojë konkurrencën dhe demoralizojë bizneset që paguajnë rregullisht taksat. Rreth 50.000 mësues në Shqipëri do të përfitojnë brenda aktiviteti shkollor një rritje page prej mbi 7%. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri i Arsimit dhe Shkencës Muqerem Tafaj në urimin që u ka dërguar arsimtarve për festën e 7 marsit, që njihet si dita e mësuesit. Ai thekson vëmendjen e qeverisë ndaj sektorit të arsimit, duke e cilësuar Shqipërinë ndër vendet me numrin më të madh të studentëve që i drejtojnë universiteteve. Policia e Tiranës zbuloi një mini punishte që shërbente për prodhimin e minave me telekomand dhe bombave artizanale, si dhe arrestoi dy persona të dyshuar në këtë veprimtari kriminale. Policia tha se dy të arrestuarit, Endri Ahmetaj, 38 vjeç, dhe Artan Hasani, 28 vjeç, në bashkëpunim dhe me persona të tjerë, dyshohet se janë autor të disa ngjarjeve në Tiranë dhe më gjerë, ku është përdorur shpërthimi në distancë i minave me telekomand. Ata realizonin shpërthimin në distancë përmes përdorimit dhe montimit të mekanizmit të lëndës eksplozive nëpërmjet aparatit celular. Në Kosovë ka nisur manifestime treditore në përkujtim të 13 vjetorit të betejës së Prekazit, që shënoi dhe fillimin e luftës gati 2 vjeçare të ish ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Në 5 mars të vitit 1998, forcat serbe rrethuan familjen Jashari në Prekaz, ku gjatë disa ditë luftimesh humbën jetën 54 antarë të familjes, përfshirë dhe Adem Jasharin, komandant legjendar i Kosovës. 10 vjet pas kësaj betaje Kosova shpalli pavarësinë, e njohur tashmë nga 75 vende, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, ndërsa vazhdon të kundërshtohet nga Serbia. Në aktivitetet e organizuara në kuadër të 13 vjetorit të betejës së Prekazit, presidenti Bexhet Pacolli dhe kryeministri Hashim Thaçi theksuan se ishte sakrifica e dëshmorëve që çoi në lirinë dhe pavarësinë e vendit. Statusi i Kosovës është një çështje e mbyllur. Ndaj dhe bisedimet me Serbinë që pritet të fillojnë në 8 mars në Bruxelles do të përqendrohen vetëm në çështje teknike, ka deklaruar në një intervistë për Zërin e Amerikës Edita Tahiri, kryetarja e delegacionit kosovar në këto bisedime. Zonja Tahiri e ka vlerësuar si të pamundur realizimin e synimit të Beogradit për të diskutuar çështjen e statusit, pasi sipas saj një gjë të tillë nuk e mbështet faktorin ndërkombëtar. Ajo bëri të ditur se në këto bisedime nuk do të diskutohet as opsioni i përfolur për ndarjen e Kosovës, pasi Veriu është pjesë e territorit të shtetit të ri.